Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e emisionit Pa Gjurmë, ku ditën e sotme do të flasim për dy ngjarje të rënda të ndodhura ditët e fundit, pikërisht këtu në vendin tonë. Në fakt, ngjarja e parë ka ndodhur jashtë territorit të Shqipërisë, po bëhet fjalë për shqiptar, konkretisht në Volos, ku një 50 vjeçar ekzekutoi me armën e gjahut kunatin e tij, pasi ky i fundit kishte abuzuar seksualisht me vajzën e tij që në moshën 9 vjeçare. Do të flasim në pjesën e dytë për historinë e 13 vjeçares dashur miq. Ngjarje ndodhur në Divjak, ku një 13 vjeçare është rrëmbyer nga një 34 vjeçar, ku ky i fundit më pas është martuar, ka bërë dhe dasëm dhe janë prindrit e të mitrës që kanë denoncuar në polici dhe 34 vjeçari ka përfunduar pas hekurave. Për të dyja këto histori, ne do të kemi ditën e sotme zërin e familjarëve për të dëgjuar se çfarë ka ndodhur konkretisht. Dhe nis programin me historinë e policanit. Pasi para ditën e sot, me rreth orës 10, u varros në Poliçan 33 vjeçari dashur miq Erjon Pelivani, i cili u vra nga kunati i tij në Greqi se vajza i tregoi se ishte përdhunuar dhe abuzuar seksualisht që në moshën 9 vjeçarje. Ngjarja e rënd u publikua fillimisht nga mediat greke, autori e kishte vrarë me armë gjahu, të cilin e kishte me leje, vllajin e gruas së tij dhe më pas është dorëzuar vullnetarisht në policinë greke duke rrëfyer krimin. Vajza i ka dëshmuar babait se është zgacmuar seksualisht fillimisht në moshën 9 vjeçare dhe ai ka abuzuar seksualisht me të nga mosha 12 deri në moshën 14 vjeçare dhe se kohët e fundit ai e kërcënonte me video dhe foto që mos t'i publikonte, por ajo të paguante para. Çfarë ka ndodhur? Vetëm pas pak do të kemi një familjar për të na shpjeguar situatën, por fillimisht do ndjekim një kronik dhe rikthehemi në studio. Në Poliçan, kjo e premte nuk ishte një dite e zakonshme. Në vendin e lindjes, ju dha lajmtimira e fundit, 33 vjeçari të vrarë nga burri motrës në Greqi, pasi ky fundit zbuloi se i kishte përdhunuar të bijen prej moshës 9 vjeçare. Me sa jemi informuar, nuk ka qenë e pranishme në këtë varim motra, e cila ka qenë edhe gruaja e 50 vjeçarit i cili ka kryer vrasjen e kunatit, si dhe gruaja me origjinë greke e vet 33 vjeçarit. Vetëm prindrit erdhën nga Greqia për të përcjellë në banesën e fundit 33 vjeçarin. Në ceremoninë mortore nuk mori pjesë as bashkëshortja, shtetase greke me të cilën 33 vjeçari kishte një fëmijë. Pjesëmarrja e qytetarëve në varrim ishte e pakët. Se mua vallaj të më ndodhte një gjë e tillë. Ashtu, unë e kisha vrarë vetëm me duart e mia. Kisha vrarë që pa diskutim fare, i kisha hequr kokën. I jatja sa i kocës që e ka bërë atë proçk, ka bërë shumë mirë që e ka vrarë. Se e kërkoj një gjë të tillë. Groja e dytë e kishte vëlla këtë personin që bëri këtë punë. Nuk kuptoj gjë këtu. Pse se distancoi këtë djalë të vëlla? Se kjo e pruri këtë vrasje. Vrasja nuk bie gjë, bie hasmëri. Që mund bëhet bëj fajtorë më shumë. Se ta kishte ndarë këtë konflikt, s'kishte arritur vrasje. Është turpim i madh. Si për atë, pa ajo është fëmijë edhe ata prindrit. Nuk e shikonin vlatin, ku vete, ku shkon, çfarë bën. Edhe pse nuk mori pjesë në varrim, motra e tij për mediat greke i doli në mbrojtje vëllait dhe i ktheu krahun burrit, duke thënë se nuk e besonte se kishte abuzuar seksualisht në vajzën e bashkëshortit të saj të dytë. Askush nuk ka të drejtë të vrasë askënd. Kam duruar gjithë këto vite, i rita fëmijët e tij. Vajza e tij vinte në shtëpi dy herë në javë. Nuk besoj se vllai im i ka bërë gjë asaj. Ajo shkon edhe më tej me akuzat ndaj bashkëshortit 50 vjeçar. Ai nuk është njeri i mirë. Ishte ekspert në gënjeshtër. Unë që jetoja me të kuptova vonë, ai nxehi kollaj. Nuk ishte as baba i mirë, se i la fëmijët dhe doli për gjë e tij. Ndryshe nga rrëfimi i saj, banorët e fshatit Argallasti në zonën e Volosit e përshkruan një burr të qetë, punëtor dhe familjar. Ata thonë se 50 vjeçari ishte një njeri që përpiqej shumë për familjen dhe edukimin e fëmijëve që kishte nga dy martesat, pasi gruaja e parë kishte vdekur në aksident rrugor në Greqi. Për Report TV në një rrëfim ekskluziv, babai në moshi 50 vjeçarit që pas vrasjes juve dorëzua autoriteteve greke, thotë se për 33 vjeçarin që dikur e kishte parë me syrin e një djali të mirë, është një i pabes që shkeli mbi miqësinë familjare. Ndoj tëftuarit e mi, avokati Idajt Beqiri, përshëndetje dhe mirë se erdhe, avokat. Mirë se u gjeta. Psikologi Eris Alia, i përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Do nisë me një koment sa avokatit për ngjarjen e rënd të ndodhur në Volos, dhe duke menduar edhe komentet e shumta, opinioni publik, jo vetëm në vendin tonë në Shqipëri, por edhe shtetasit grek, aty ku ndodhi ngjarja. Jo, ngjarja është shumë e rëndë, nuk, më thënë, s'ka në udhë një situatë e tillë.
nuk mund të imaginosh çdo të se si mund të arrijet, domethënë deri këtu. Ai konsiderohet në kuptimin e vërtet fjalës babai vajzës. Kështu konsiderohet derisa futet brenda në edhe ka të tilla marrëdhënie, domethënë me nënën e vajzës. Kështu që në këtë aspekt, domethënë kemi të bëjmë dhe gjithmonë flas në bazë të provave, të videove e tjera që janë paraqitur dhe që i kanë tashmë në duar autoritetet ligjizbatuese greke. Pra flasim gjithmonë në kushtet e provueshmërisë, sepse pavarësisht se çfarë thot motra e të tjera, por provat e shumta tregojnë që ky veprim është bërë. Edhe në kushtet që ky veprim është bërë, ne themi që kemi të bëjmë, domethënë, me një njerëz me çrregullime të jashtëzakonshme karakteri, çrregullime të tilla që arrin deri në pedofili, domethënë, edhe pedofilia nuk është thjesht smundje, po edhe smundje është, edhe njerëz të kësaj, domethënë, të kësaj natyre, jo vetëm stigmatizohen, edhe shoqëria ruhet shumë prej tyre, por në vendet e përparuara të botës, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian, këta njerëz kanë edhe matrikullin përkatës, këta njerëz fotografie tyre vendoset gjithandej dhe këta njerëz domethënë janë të evidentuar dhe paralajmërohen gjithë shoqëria që të ruhet prej këtyre, domethënë prej këtyre elementëve. Kështu që krimi është me të vërtetë është shumë i shëmtuar. Po tani problemi është që qëndrim duhet të mbajtur me veprimin e babait vajzës. Autori, 50 vjeçari. Autorit. Tani këtu problemi është që autori, domethënë varet në çka kushte është ndodhur. Por do të diskutojmë avokat pas pak, do dëgjojmë edhe zërat e familjarëve dhe do ta diskutojmë pas pak. Po ndërkohë do të marr dhe komentin e psikologës Erisa Aliaj për ngjarjen e ndodhur. Një baba që merr armën dhe vret kunatin e tij kur mëson që ky fundit kishte abuzuar me të bijën, nga mosha thuhet 12 deri në 14 vjeç, që për ta sqaruar, në moshën 9 vjeçare deri në moshën 12 vjeçare është gatmuar seksualisht dhe nga 12 deri në 14 ka abuzuar seksualisht. Deta, ne jemi shqiptar dhe dim shumë mirë që shqiptari për nderin nuk fal kur. Nuk jam absolutisht dakord që ne të ngrëm armët për të mbrojtur nderin, apo për të mbrojtur veten, apo për të mbrojtur familjen. Absolutisht nuk dua ta normalizoj këtë gjë, por mund të thuash që është i mirë kuptushëm. Në momentin që ti si prind i beson vllajt të partneres tënde, të hynë në shtëpinë tënde mbi të gjitha dhe të shkelet nderi në atë lloj forme, patjetër që ishte diçka që nuk mund të shmangej. E qartë, ndërkohë që na kanë vënë dispozicion disa foto të familjes, si të autorit dhe të viktimës, dhe duket qartë që ai ka qenë një njeri që hynte dhe dilte në familjen e motrës së tij, ndërkohë duket... Odeta, më falë, është edhe tipike, njerëzit në moshën e tij edhe duke marrë parasysh dhe moshën e viktimës, duke qenë se janë njerëz të paaftë për të ndërtuar marrëdhënie të shëndetshme, epshin e tyre seksual ata e gjejnë tek personat që kanë më afër familjes, më afër rrethit që ata frekuentojnë, sepse janë njerëz të besueshëm për familjen. E qartë. Familja nuk ka ruajtur vajzën nga daja, të themi, që hynte në shtëpi dhe ai e ka pas një teren sigurie dhe besueshmëri. Duket që në çdo fest familje, në çdo gëzim që ata kanë pasur, viktima ka qenë prezent dhe autori, ndërkohë që edhe vajzat që kanë qenë prezent pra në çdo fest dhe gëzim familje, ndërkohë që jemi munduar të jemi të kujdesshëm për të mbuluar imazhet, me atë rreth të kuq është pikërisht vajza që është abuzuar seksualisht nga viktima me syze dhe me bluze të zezë. Mirë, do shkojmë në Poliçan në këtë moment, sepse është gazetarim Kleo Bello, i cili ka mbritur që në orët e para të mëngjesit në Poliçan për të mësuar më shumë detaje dhe informacione. Ai është munduar të flasë edhe me familjar të viktimës, në fakt e pamundur për të folur familjarët, po ka takuar edhe banorët e qytetit të Poliçanit dhe dua ta përshëndes Kleon. Kleo, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Po,
Një krimi rënd, tronditi shtetin grek, ku një shtet është pa. Ne kemi mbëritur ditën e sotme në Poliçan, ku para disa ditësh një krimi rënd tronditi shtetin grek, ku një shtet është shqiptar, Fatmir Tarellari, që lloi për vdekje kunatin e tij 33 vjeçar. Dhe pasi të mësoj të ndim Leo, të lutem, dua të bëj pyetje dhe të mësojmë sepse dëgjova nga kolegja e Beratit në kronikën që sapo prezantuam që në varrim nuk ka qenë motra e viktimës, pra bashortja e autorit. Mund të na tregosh, ju keni qenë prezent aty. Kush ka qenë dhe e ka përcjellë banesën e fundit 34 vjeçarin? Po, deta ditën e sotme, rreth orës 10, kanë bërritur trupi i viktimës dhe është bërë varrimi. Në Poliçan, edhe pse ai ishte me origjinë nga fshati Ustin, par kilometra larg nga këtu. Nga ato që kemi mësuar, paraprakisht familjarët e ngusht kanë qenë prezent, gjithashtu edhe bashkëshortja e tij së bashku me familjen e saj greke kanë qenë prezent, pra, ndërsa bashkëshortja e viktimës është identifikuar mungesa e bashkëshortjes e motrës. Pra që ta sqarojmë, bashkëshortja e viktimës ka qenë prezent në varrim së bashku me familjarët e saj. Po, me familjarët e saj greke. Ndërkohë, si që përmend edhe ti pak më parë, është evidentuar mungesa e motrës së viktimës, e cila ka qenë në shtetin grek, pasi ka dhënë një deklarat në gjykatë në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur. Po ashtu, është evidentuar gjithashtu mungesa e rrethit shoqëror të viktimës, të cilët mbrapa kamerave ata janë shprehur se nuk kanë qenë prezent pasi e dënojnë aktin makabër të shokut të tyre. Dhe gjithashtu ata më kanë treguar se ndjen të turpëruar. Poliçani gjithashtu është një qytet i vogël dhe sipas unë arrita të bëj disa biseda të shkurtra me banorët dhe ata e kanë përzakon apo traditë që të shkojnë në varrimin e fqinjëve apo banorëve të tjerë të qytetit, por ditën e sotme ata kanë refuzuar të shkojnë në ceremoninë mortore. E qartë, Cleo. Pra, i e takuar dhe ke folur edhe me banorët e qytetit Poliçanit, ku ke mësuar se qytetarët nuk kanë shkuar. Ndërkohë nuk e di nëse ke ndonjë banor aty për ta dëgjuar, për të folur? Apo është orari, le të themi që të gjithë janë në shtëpi? Tashmë është pak vonë. Po, të gjithë janë në shtëpi momentalisht. Ndërkohë që deta unë kam arritur të mësoj se pas varrimit familjarët janë kthyer në fshatin Ustin, ata do qëndrojnë deri në ditët e pesta dhe kanë hapur derën e zi së shtëpisë ku do të presin të afërt për ngushëllime. E qartë. Dhe pastaj do të nisen drejt shtetit grek. E qartë, falenderoj Cleo, të falenderoj për këtë lidhje direkte. Ndërkohë e dëgjuam edhe gazetarin që familja rreth i ngushtë ka qenë shoqëror në nuk ka munguar rrethingu shoqëror apo banorët e qytetit Poliçanit, vetëm familja ka qenë dhe ka përcjellë në banesën e fundit, ndërsa motra e tij që është edhe bashortja e autorit nuk ka qenë prezente në varrim, por ajo sot ka qenë e kemi monitoruar nga mediat greke, ka qenë prezente në gjykat ku ka dhënë deklaratën e saj. O Deta, nëse mundem jes. Po, po. Do doja të dëgjoja që nuk ka qenë prezente për shkak të aktit, sepse është një femër, është një nën, edhe për shkak të aktit do refuzonte të shkonte në varrimin e vllajit të saj. Do doja të dëgjoja këtë, po për fat të keq nuk është kështu, por ka qenë detyruar të japi një deklaratë në organet kompetente atje. E qartë, avokat, po. Problemi është që në situata të tilla, po? Të paktën në tradita e shqiptarit, nderi i shqiptarit, pavarësisht se si jemi ka ta ndisur, domethënë në disa aspekte këto 30 vjet, po gjithsesi në situata të tilla kur jepen prova dhe fakte të cilat janë bindëse dhe që tregojnë që ai këtë vepër penale e ka kryer, pavarësisht që është, domethënë, për familjen ku ka ndodhur, për motrën, për vëllain, për prindrit, është një turp i madh, po gjithsesi të gjithë distancohen, edhe motra distancohet nga një rast i tillë. Do më lejoni çfarë ka thënë motra?
motra, konkretisht sot në gjykat, çfarë ka thënë motra e viktimës apo gruaja e autorit. Nuk dija asgjë. Ai vuajti atë, e ka fjalën për bashortin që pësoi vajza dhe e tha tani, mbylli shpinë thot me veprimin që bëri. Këtë krim që bërim shoq nuk duhet ta bënte. Askush nuk ka të drejtë të vras askënd, ka thënë ajo. Kam duruar gjithë këto vite, kam rritur fëmijët e tij. Vajza e tij vinte në shtëpi 2 herë në javë. Nuk besoj se vllai im i ka bërë gjë asaj. Çfarëdo që të ishte bër, ka liq, thot ajo, dhe ai nuk do ta bënte këtë gjë. Së bashku ne kemi një vajzë që tani është 10 vjeç. Ndërkohë ajo shprehur sepse bashorti i saj nuk është një njeri i mirë dhe ka qenë agresiv. Kjo ka qenë deklarata e gruas. Thënë, është kontradiktore sepse si mund të rish që nga një njeri kaq i keq. Atëherë si ke jetuar ti kaq vite me një njeri kaq të keq sa i ke bërë atë deklaratën që ke dhënë? Sepse sot jetojmë në ato vitet që ti mjafton të mos duash ta vazhdosh më martesën tënde dhe asgjë nuk të detyron ta vazhdosh më. Problemi është që kjo zonja, domethënë është treguar, ka mbajtur pozicionin e një zyrtare e shteti. Domethënë ajo është hequr sikur është prokurore, sikur është gjykatës e tjera, por në rastin konkret ajo nuk është e tillë, se edhe unë pozitën e avokatit këto fjalë mund t'i thosh ja unë, domethënë që nuk duhet merrte hakun vet, por t'ja lindë ndonjë drejtësi të tjera. Kështu që ajo ka folur në këtë, nuk ka folur as si nën, nuk ka folur as si motër, nuk ka folur as si shqiptare, nuk ka folur. Fjalori i saj nuk është i përshtatshëm faktikisht për ngjarjen siç ka ndodhur. Ajo duhet të distancohej, domethënë në mënyrë të prerë ajo prindrit e saj, gjithë farefisi i saj, gjithë qyteti i Poliçanit dhe ata duhet ta bojkotonin në mënyrë kategorike, domethënë marrjen pjesë në varrim të tij, ai duhet varrosej siç vën ata punonjësit përkatës aty të bashkisë, ka ata socialet e çfarë janë, edhe në një situatë të tillë ata shkojnë dhe ky është dënimi moral që jep një shoqëri e shëndetshme rasteve të kësaj natyre. Dhe kështu duhet ndodhte faktikisht. Por problemi tani që duhet ta bënte ky këtë krim apo nuk duhet ta bënte, ky është një problem që do të hetohet. Edhe jam i bindur që autoritetet e organit akuzës në Greqi do të shikojnë të gjitha rrethanat. Po nëse ai, domethënë, e ka mësuar këtë ngjarje në vajza dhe në momentin që e mësoi sa ja tha vajza, ai vete dhe e kryen këtë akt, atëherë do të mos harrojmë një gjë. Këtu nuk është problemi se e bëri prindërit e tjera, dakor, tëra këto janë. Por në këtë moment kur dëgjoni një ngjarje të tillë që është makabër, kur fëmijën 18 vjeç që me çfarë sakrifica i ke rritur dhe kur t'i ka lënë amanet bashortja që u ndroi domethënë jetë sepse psoj një aksident edhe ti e beson se i ke të gruaja jote, i ke të bashortja jote, i ke të vllai i saj dhe vllai i saj i konsideron dhe i ka fëmijë ata një lloj siç i ka kjo, një lloj siç i ka motra e vet e tjera. Dhe në këtë moment ti mëson një gjë të tillë, atëre kemi të bëjmë me një tronditje të jashtëzakonshme psikike, edhe në tronditje të rënd psikike, njeriu çdo lloj veprimi mund të ndërmarrë dhe mund të bëjë. Ne mund të flasim, domethënë që nuk duhet ta bënte, ne mund të flasim që duhet t'ia lindte në dorë organeve përkatëse të drejtësisë e tjera. Sepse kjo vepër penale që ka bërë ai, kjo minimumi do merrte 15 vjet burgaj, por aman me një dënim të tillë që do merrte viktima, ai në burg edhe vetë burgosurit nuk i pranojnë element të tillë, edhe atje të eliminojnë ata vetë ose ta nxjinin jetën derisa të bëjnë që të vrasin edhe veten për krime të tilla. Kështu që këtë duhet ta kemi kushtuar. Unë jam nga Poliçani. Unë jam nga Poliçani dhe të dyja familjet i njoh dhe jam munduar që ditën e sotme të flas me të dyja familjet për të mësuar edhe historinë se çfarë kishte ndodhur. Realisht dua ta shpjegoj se çfarë ka ndodhur historia duke u bazuar gjithnjë te versioni i të dyja familjeve që autori, 50 vjeçari, ka telefonuar kunatin e tij, i ka lënë një takim, pasi ai vetëm përpara 2 ditëve kishte mësuar nga vajza e tij që ishte abuzuar kjo e fundit seksualisht nga kunati. Vajza jetonte prej disa kohësh në një qytet tjetër, pra vajza 18 vjeçare nuk jetonte në Volos, ishte me studime
vazhdon në shkollën e lartë në një qytet tjetër të Greqisë, ajo nuk ishte paguar qiranën e shtëpisë dhe pronari ka telefonuar babain që vajza nuk ka paguar qiranën e shtëpisë. Babai me urgjencë është nisur tek e bia për të mësuar se çfarë kishte ndodhur. Avokat, ndërkohë që flas edhe me teleshikuesit, çfarë kishte ndodhur, pse e bia nuk e kishte paguar qiranën e shtëpisë. Ndërkohë, në kushtet që ka qenë vajza, ka shpërthyer në të qara duke i treguar se ato para ja kishin marrë dhe ja merrte një person i cili e kërcënonte, një person që i kishte nxirr jetën, një person që kishte abuzuar seksualisht me të. Babai i është lutur vajzës t'i tregoj emrin, por vajza nuk i ka treguar emrin. Babai menjëherë ka marr vajzën, ka shkuar tek avokati i familjes, avokati i tij, ndërkohë që vajza nuk e ka treguar emrin, por kanë rënë dakord që të shkojnë në polici dhe të denoncojnë. Po atë ditë në mbrëmje babai ka këmbgulur dhe vajza ja ka thënë emrin, duke treguar edhe mesazhet babait. Babai ka lexuar vet, kështu thuhet të paktën, mesazhet nga telefoni i vajzës se çfarë i shkruante kunati i tij dhe si e kërcënonte. Kaq është dashur dhe ai baba të marri armën e gjallë dhe të organizojë vrasjen e kunatit të tij. Këto janë fjalë që unë i kam mësuar sot nga familjarët. Avokat. Po kjo është në kushtet e tronditjes fort psikike. Është e çastit, sepse sa mëson ngjarjen, atëherë në një situatë të tillë, domethënë e bën një veprim të tillë. Kuptohet? Është e dënueshme. Edhe tronditja, po pikërisht, po. Ne në këtë edhe kjo është e dënueshme. Domethënë ne vepra të tilla penale i dënojmë deri maksimale dënimit është deri në 8 vjet, por në situata të tilla, domethënë edhe kushti i jepet, domethënë të vëjmë shërbim prove një njerëz i tillë kur është në këto kushte që e ka bërë vrasjen. Dhe jam i bindur që edhe autoritetet greke kështu do ta trajtojnë problemin, të paktën me këto prova që janë edhe siç është situata, do më thënë, kështu, me do një jo, avokat. Ndërkohë në të bëjmë i gati, do të kemi kushurin e parë të Fatmirit, të autorit, do të kemi në një lidhje telefonike, duke i kërkuar ndjes, në fakt të gjithë ata familjarë që janë duke në ndjekur, flasë për të dyja familjet, që po trajtojmë të temë, sepse situata është goxha e rëndë, përsa i përket tyre dy familjeve në qytetin e Poliçanit, pasi edhe ditën e sotme ku 34 vjeçari është përcjellë në banesën e fundit nga familjarët e tij, kanë qenë edhe forcat e policisë prezent për të mos patur konflikte, pasi të dyja familjet jetojnë në këtë qytet. Mirë, e kam kushurinë e parë të 50 vjeçarit, të autorit dhe e përshëndes. Përshëndetje. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në këtë lidhje, nuk e di nëse je duke na ndjekur. Po. Ndërkohë po flasim për ngjarjen e rëndë. Ju jeni kushuriri i parë i Fatmirit. Po. Ju e mësuan ngjarjen nga media, siç e kanë mësuar të gjithë familjarët në Shqipëri. Nga media dhe nga personat përkatës që kemi ne atje, ndjerë nga media. Edhe një herë se nuk ju dëgjova, ju lutem? Atëre, jo vetëm nga media, po e kemi dëgjuar nga persona tanë që janë në Greqi. Ju kanë telefonuar vetë familjarët për ngjarjen. Po normal. Ndërkohë, ditën e sotme, bashkëshortja e Fatmirit është paraqitur në gjykat duke deklaruar se bashkëshorti i saj nuk është një njeri i mirë dhe se ai nuk do ta bënte këtë krim. Ka ligj që mund ta dënonte vllajën e saj dhe nuk e beson kurr faktin që 18 vjeçaria mund të jetë abuzuar nga vllai i saj. Atëherë. Atëre, këta nuk e dim as unë, as ti, as ajo, as kërkush. Atëre, jo, kjo është një deklaratë në fakt që është bërë sot publike, para ditën e sot ma e është paraqitur në gjukat. Atëre, të shpjegoj dhe njërë, këta nuk e dim as unë, as ti, as kërkush këtu në Shqipëri, e din vetëm gjukata atje. Kur të dalin provat, mund të kasin më gjatë për këtë punë. E para, e dyta, më falë, po të shpjegoj, çfarë do që thotë grua e Fatmirit, për momentin është e ngarkuar dhe mund të thotë çfarë të dojë. Se fundja fundit ka humbur burrin, ka humbur familjen, ka humbur gjithçka. Tani, do ta kthejmë thikën jo vetëm nga ana e tyre, por edhe nga ana jonë. E kuptueshme. Duhet jemi më të qetë sepse Fatmiri ka një djalë me atë. Dhe që ai djali të rritet të shëndetshëm, ne nuk do të jemi në benzinë zjarrit, dhe të gjejmë domethënë këto gjëra. Edhe mund këtë gjithçka. Babai i Fatmirit ditën e dieshme në një intervistë që ka dhënë vetëm për kanalin tonë Report TV ka thënë se kemi frikë nga hasmëria dhe kishte gjithë frikën e tre vajzave të Fatmirit. Të shpjegoj, nuk jo, babai i Fatmirit e ka thënë atë. Po. Por tani ne me ata jemi rritur. Ne me prindrit e nusës së Fatmirit jemi rritur.
jemi rritur dhe i njohim fare mirë se si janë, dhe çfarë janë, dhe kemi respekt për ata. Ne nuk do të humbasim respektin, se po të humbasim respektin për ata, kemi humbur respektin edhe për nipin ton, që aktualisht është djali i Fatmirit. Kështu që për momentin ne duhet të rrim në një stad të qetësie, në një stad që të ruajmë qetësinë. Jo të themi vetëm deklarata të paqenë. E qartë, ju kështu. E qartë, ju e besoni se ka ndodhur kjo ngjarje? Unë deri tani nuk mund të them asnjë lloj gjëje pa u shprehur organit përkatëse në Greqi. E kuptoj. Unë ditën në qoftë është një diçka e vërtetë, ne sigurisht që dënojmë. Unë ditën e sotme kam komunikuar dhe me familjarë të tjerë të 50 vjeçarit të Fatmirit, ku më kanë treguar se vajza 18 vjeçare disponon në telefonin e saj foto, video dhe të gjitha mesazhet kërcënuese. Po pikërisht ka këtë do të presim dhe ne, nuk do të kasim domosdoshmë për para kohë. E qartë. Mirë, të falenderoj që po avokat. Ja, ka të drejtë në fakt në këtë që thot, sepse pavarësisht edhe provat, jo, po ka të drejtë shumë, edhe po të provohet, edhe do të provohet nesër që ai e ka bërë një veprim të tillë. Edhe autori i kësaj vepre penale i bindur në prova, në fakte e tjera, dhe këto i vërteton dhe gjykata nesër, e bëri këtë vepre penale dhe mund të marri një dënim në kjo siç thash unë, tronditje të fortë psikike. Gjithsesi, përsëri marrëdhëniet e këtyre dy familjeve nuk duhet të jenë, domethënë se s'ka lidhje familjet me një të smur, me një bastard që mund të dalë brenda familjes e bën një akt të tillë, sepse ai nuk e bëri këtë akt në emër të familjes, ai e bëri ai çdo njeri, varet nga kem dhe veta, kështu që si familje këta duan s'duan edhe në të ardhmen, do të jenë, domethënë do të jenë miqësi, do të jenë në situatë normale të jetesës, sepse i kanë të pleksur fëmijët aty. Ja, si që tha, a i ka një djalë me te. Po, me dy vajzët e tjera e tjera. Pra, nuk është problem asmërie këtu. Kush i shkon mendja pra asmërie një situatë tilë, nuk është normal në atrut e kokës. Këtu, përgjegjësia është individuale. Ka të smur të tilë, ka pedofil plot në këtë vend, që bëjnë aktet kësaj natyre. Kuptohet, ajo, motra, do më thënë, E viktimës, ajo duhet të bënte kujdesin e jashtëzakonshëm se është nën, siç bën për djalin e vet, duhet bënte edhe për vajzat e bashortit të saj. Nën në kuptimin e vërtet fjalës dhe nën duhet të ishte dy herë nën, sepse atyre u ikur nëna biologjike, atyre kjo duhet të bërë edhe nën biologjike dhe nën reale për ta, që ti të tregonte kujdes maksimal me kë rrinte, me kë bënte, që ta distanconte vllain e vet, vinte shumë rrallë bile, po të vinte kur isha ajo e pranishme, dhe kur në kurës, kur nuk isha ajo e pranishme, e të tjera. Kemi falu qëfar ka thënë në gjukat. Duhet të luajmë qëtësin që të mbaj misin. Të tera këto mbaje në konsiderat. Por njarja nuk duhet trajtuar si një njarje kriminale që ka pleksur familjet. S'kanë punë familjet. Familjet janë, duhet të ecin në normalitet. A i do u përgjigj, pra te që bërë e mori a i tani në varë. Ky tjetëri do marri dënimin e merituar, nëse meriton se e ka bërë me paramendim, do marri dënimin, nëse e ka bërë në troditet fort psikike, do marri përsëri dënimin dhe do t'i nënshtrohemi ligjit, do t'i nënshtrohemi vendimin që do japi gjykata. Por, përpara se ta falenderoj kushuririn e parë të 50 vjeçarit, fakt autorit që kreu krimin vetëm përpara pak ditëve në Volës, dua t'ju them se pas ngjarjes keni pasur kontakte me familjarët e viktimës? Me viktimës, ja, nuk keni pasur kontakte. Fatkeqësisht, ja. Edhe për këtë më vjen shumë keq, sepse ata janë njerëzit tan, edhe mirë ishte të komunikonin. Unë ja kam shprehur ngushtimet e mia nëpër një studio tjetër televizive dhe përsëri ja shpreh ngushtimet e mia të sinqerta dhe ata e dinë fare mirë që unë ja shpreh më sinqert ngushtimet e mia, por ngjarja ka arritur deri këtu. Ashtu si tha avokati, as kërkush nga prindërit e tij nuk ka fajt, se janë prindër të mbrekullueshëm që ne jemi rritur fëmijën e ata. Edhe kjo është më keq ajo që ndodh midis nesh tani dy familjeve.
Dhe ta është po, ndjenja e turpit. Më fal, e sikletit. Është dhe psikologja. Po Erisa? Duhet të thosha që është ndjenja e turpit apo e sikletit që ne e stigmatizojmë veten nëse një i afërmi jon kryen një akt jo të këtij niveli se ky është për te çdo lloj akti që mund të fali një familjar vet që mund ta bëj një pjesëtar i familjes së tyre. Por mendoj që kjo mund të jetë një nga arsyet pse ata nuk kanë patur një kontakt me familjarët e tjerë. E viktimës. Po, të viktimës, po. Mund të jetë kjo arsye që tha psikologja? Po, mendoj se po. Mirë, të falenderoj që të pata në këtë lidhje. Edhe unë ju falenderoj dhe të keni gjithë mirat. Faleminderit. Mirë, avokat dhe Erisa ka ardhur momentin ndjekim pak reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e dytë të dashumish, do të zhvendosemi në Divjak, do të flasim për historinë e 13 vjeçares ku babai i saj flet për studion e emisionit pa gjurmë, vetëm pas pak. Në pjesën e dytë dashumish dhe fenomeni i martesave të vajzave në moshë të mitur vijon të jetë i pranishëm në Shqipëri dhe sidomos në zonat rurale. Do të flasim në këtë pjesë të dytë për ngjarjen e ndodhur vetëm përpara pak ditëve në zonën e Divjakës ku një 13 vjeçare është rrëmbyer nga një 35 vjeçar ku më pas kanë kryer dasëm dhe janë shpallur burrë grua por jo zyrtarisht. Babai i vajzës 13 vjeçare ka denoncuar në polici dhe 35 vjeçari është arrestuar me akuzën për marrëdhënie seksuale me një 13 vjeçar. Ne do ndjekim një material që kolegu jon ka sjell dhe rikthehemi në studio. Një shekull pasi Çajupi shkroi 14 vjeç dhëndër, fenomeni i martesave në moshë fëminore mbetet ende prezent në Shqipëri. Ndodh në Divjak, aty ku një 35 vjeçar mori nusen 14 vjeçe, pa dëshirën e prindërve të vajzës. Lidhën kurore bën dasmë që në gusht të 2023-shit. Askush nuk foli derisa prindrit e vajzës morën guximin t'i drejtohen policisë me një kallëzim për marrëdhënie seksuale me të mitur, ndaj 35 vjeçarit. Policia ndërhyri më një herë, prangosi dhëndrin ndërsa vajza u dërgua në familjen e prindërve të saj. Në familjen e dhëndrit kanë mbetur dy prindrit e moshuar, të cilët na tregojnë fotot e dasmës dhe historinë e njohjes së çiftit me 21 vite diferencë. Nëna tregon se djali me vajzën ishi njohur përmes rrjeteve sociale. Martesat në moshën 18 vjeç i ndalon ligji, por kodi i familjes parashikon që në raste specifike mund të lejohen martesat nga 16 deri në 18 vjeç, vetëm në rastet kur vendimin e merr gjykata me dakordsinë të dyja palëve. Nëse i referohemi të dhënave zyrtare të Instat, shohim se deri në vitin 2019 në vendin tonë janë regjistruar 20 martesa me të mitur, ndërsa në rastin e Divjakës ku 35 vjeçari është martuar me një të mitur në mënyrë ilegale, rrezikon të dënohet nga 7 deri në 15 vite burgim për veprën penale, marrëdhënie seksuale me të mitur. Kjo është historia dhe dua një koment pikërisht nga psikologja Erisa Aliaj. Një baba i cili ikën vajza 13 vjeçë nga shtëpia. Odeta, vajza ka disa kohë që ka ikur nga shtëpia. Dhe unë do pyesja, ku është familja? Ku është institucioni edukues, pra shkolla, sepse vajza është në moshë shkollore, dhe ku është shoqëria? Sot ka reaguar edhe drejtoresha e shkollës ku vajza studion, sot, sepse vajza e ka lënë shkollën. Sot është, do me thënë, është pa vlerë të reagosh në gjykimin tim. Ti po reagon që të mbrosh veten, në moshën e vajzës është detyrim ligjor i prindit arsimimi i fëmijëve. Dhe automatikisht në momentin që shkolla ka informacion që një fëmijë nuk po ndjek më shkollën, duhet që ta referojë atë në organet kompetente. Prindrit që i ka ikur fëmia minorene, për të cilën kanë përgjegjësi penale për te përgjegjësive morale, se ato nuk po diskutohen më. Po. Ku ishte ky prind gjithë këto muaj që vajza nuk ishte? Dhe pse sot? Pse sot një denoncim? Keni fjalën për prindrit e vajzës 13 vjeç. Po. Do e dëgjojmë çfarë ka ndodhur. Ndërkohë avokat, komenti juaj për këtë ngjarje? E rënd është? Po, është ngjarje shumë e rënd, është krim. Është krim. Ju e cilësoni krim? Po, krim është sepse të kryesh marrëdhënie me një që është nën 14 vjeç dhe që nuk e ka arritur, thot ligji, pjekurinë seksuale, pra i ka të dyja. Ajo mundet ta ketë arritur pjekurinë seksuale, na njerë pjekuria seksuale mund të arritë edhe 12 vjeçe, por që, do më thënë, po nuk patë mbushur moshën 14 vjeç, kur në kurës nuk mund të
të kryesh marrëdhënie me dikë, domethënë, qoftë edhe me dëshirën e saj. Ajo mund të jetë, domethënë, ta bëj me dëshirë një gjë të tillë, por fakti që jesh qoftë edhe një ditë nën 14 vjeç, ai që kryen marrëdhënie me vajza për ta sqaruar është 13 vjeç aktualisht. Ende si ka mbushur 14 vjeç. Po, po themi, prap, sigur edhe një ditë, domethënë, të jetë nën 14 vjeç. Dënohesh na 7 deri në 15 vjet burg, edhe sikur doi vet vajza, edhe sikur ajo të lutet tyja, ti do dënohesh na 7 deri në 15 vjet burg. Vetëm për fakt. Ndërkohë që familjarët e djalit kanë bërë edhe dasmën. Ja, shikojmë foton e 13 vjeçares në ditën e saj të dasmës, se vesh shumë e të bardha. Ignoranca ndonjëherë të lejon të gabosh. Unë mund të them që vajza në moshën e saj nuk e ka ditur përgjegjësinë ligjore apo përgjegjësinë morale që ka ndaj vetes së saj, ndaj trupit të saj, ndaj gjendjes së saj psikoemocionale. Por për sa i përket djalit, unë mendoj që ka një moshë madhore për të marrë vendime dhe për të vlerësuar përgjegjësitë e vendimeve që ai ka marrë. Nuk mendoj që ai nuk e ka ditur se nuk lejohet që ti të prindrit e djalit kanë deklaruar ligjërisht me dieshme për mediat që ne nuk e dinim që vajza ishte 13 për 14 vjeç. Ne kemi ditur që ka qenë 17 vjeç. Po pse kanë deklaruar ata? Po s'është me të ditur ajo, po kur i ka mësuar në një avokat ato që të thon kështu. Por e ndjekim çfarë ka thon prindrit e po. Mirë, dakor, ta dëgjojmë edhe pas. Ndjekim çfarë ka thon prindrit e djalit i cili është arrestuar. E ndjekim. Kalota, kjo është hifte qunit dhe e kine së qunit. I ti marë qunit, si që flitë të qunit. Në bëjnë Facebook, në bëjnë rritës social. I thanë, gotës, e dua, e do të qunë, e dua, trashgohën. E bëndë dasme, ne me frike kemi bëndë dasme, të taj mos bëndë me kalajja, nuk e djeni këtë. 10 muaj, këtu. Thoni që jo, këshu, dhe jo në djallin do të avrasim, do të djekim, do me anë hini, sa që një dritë syu kam, nuk e dihni do. Klarata e dy prindëve të djalit. Tregon, domethënë, një nivel kulturor, një nivel arsimor, një nivel qytetar drejt zeros, domethënë një skandal i vërtet. Nuk është problemi se vajti në dyqan edhe bleu një shalqi edhe po doli keq i dhe poshtë. Ti tani kur të vjen edhe kur djali futet në një marrëdhënie të tillë, punën e parë që do bëjnë prindrit, do ta bëjë vetë djali njerëz, ai është 34 vjeç, është vetë i pjekur, po edhe prindrit nuk të lejojnë, po të thonë, me ke po njifesh. Na është, na nuk është, ke ka baba, ke ka nën, ajo, qarë shkolle vazhdona, qarë moshe ka, ke na një certifikat martes, ashtu, certifikat lindje të saj, ajo, këtë shikojmë, qa diferencë moshe kini, edhe në rase ajo, do më thënë, ka një diferencë shumë të madhe moshe me ty, nuk do martohet babaj me vajzë. 20-21 vite diferencë. Ndaj po themë, këshu që të tera këto, janë probleme që i trajton familja edhe duhet i trajtoj domosdo dhe ai që po e merr atë. Ai këto do pyesi të para të gjera këtë do bëj. Jo më njëherë sa të thënë ka po ajo në Facebook apo në Instagram edhe ti më njëherë u lidhke edhe më njëherë bëke martesë. Kjo është një çmenduri. Nëse mund të ndërhyjt lutem. Aty dëgjova nënën që tha e pyetëm e do dhe tha e dua dhe e mori. Që kur pas kanë filluar familjet shqiptare në këtë nivel që e përmendi dhe avokati para meje, që të pyesin vajzat çfarë duan dhe t'u japin atë që duan. Që kur? Se edhe unë këtu në Shqipëri jetoj edhe nuk parë më rastis që t'u jepet vajzave 13 vjeçë ajo që ato duan. Sepse automatikisht ato gjykohen të paafta për të marrë vendime më të vogla se sa kaq. Unë ditën e sotme prandaj është ligji. Ligji thot kështu ligji. Ligji thot na deri në moshën 14 vjeç nuk e as zotësi juridike dhe as zotësi për të vepruar. S'bendot as një lloj veprimi vet deri në 14 vjeç. I bëjnë vetëm prindrit e tu dhe ata janë përgjegjës për ty për gjithçka. Në mosha 14 deri në 18 vjeç ke një përgjegjësi të kufizuar veprimesh. Po edhe këto veprimet e kufizuara që ti ke që mund të bësh diçka, po përsëri nën kujdestarinë e prindërve. Patjetër nën kujdestarinë e prindërve. Madje edhe përgjegjësi penale ke në këtë moshë. Po gjithsesi edhe kur vete për përgjegjësi penale, je nën përgjegjësinë, domethënë, e prindit, vjen dhe një psikolog madje që të ndihmon tyja për të kuptuar më mirë situatën ku ndodhesh sepse prap e ke të kufizuar përgjegjësinë. Ose rasti që thamë neve dhe thatë juve për ato që janë, do më thënë, të mitura në 18 vjeç, por
janë martuar de facto. Po, e qartë. Janë 16 vjeçë për shembull ato dhe janë martuar. Pra, kur martohesh në një moshë të tillë që nuk e ke mbushur ende moshën 18 vjeç, ligji thotë që nuk mundet kur në kurrë të regjistrojë atje në gjendje civile këtë lloj martese. Pa mbushur moshën 18 vjeç. Pa mbushur 18 vjeç. Por në raste të tilla, ndodh që këto vajza bie fjala ka ngelur 70. Edhe nuk e 18 vjeç, si ka mbushur akoma. Atëherë çfarë duhet bërë në këto raste? Dhe në këto raste ja ka dhënë, domethënë në këtë rast dhe raste tjera, që dashurohen e bën e tjera, por, ne... e ka kaluar moshën, pra 14 vjeçë. Është mbi 14 vjeç. Do vendosi gjykata, merret vendim gjyqësor, bëhet gjyq. Zhvillohet gjyq. Pyeten prindrit, pyeten dëshmitar, shikohet çfarë marrëdhënie kanë me njëri tjetrin, shikohet vajza e ka, domethënë e qartë, avokat. Eshe zonja ta kuptoj që është akti martesës, e tjera dhe jep vendim gjyqi, pastaj vetë regjistrohet në zyrën e gjendjes civile. Për të martesa. Kjo martesë. Ishte shumë i qartë. Pra ka rregulla në drejtim. Ndërkohë ne dëgjuam dy prindrit e 35 vjeçarit që ndodhet pas sekurave. Ditën e sotme, para ditën e sotme, un kam pasur një komunikim me babain e 13 vjeçares dhe ai na ka treguar se çfarë ka ndodhur konkretisht me ngjarjen dhe çfarë shqetëson atë më së shumti tani. Do e ndjekim në këto momente. Gota trajtojnë 14 veçare, është rëmbyrë 13 goca, 15 mars 2023. Po si u rëmbyrë? Zia i që rëmbyrë, si rëmbyrë. I kam të në kështë disa e që ma lejo gocën, e kam e dhjun, nuk kam bërë hyrje që të shkoj si mikë, sepse nuk kam dashur goca ime 13 veçare të përfundon dhe atje ku përfundon. Ati i ka lurë një vit e pak muaj, përse goca ti me ka rrit një vit. Më këton, goca ime ka qenë fix 13 e 2 javshë. Kurse ai ka qenë 35. Gocën s'ta ka lënë fare të flasësh në telefon që në momentin që iku? Jo, ka fol me gocën. Jo, edhe tek shtëpia më ka ardhur. Edhe e ka parur tek shtëpia. E ka parur nga keqja e gocës, më ka thënë që unë qoftë ti do më jesh ndi do vet fi, jo, am do bëjmë ndi po se rrega prega goca. Edhe unë kam rrequr gocës. Kam parur të gjithë. Po i kam parur nga keqja, vetëm nga keqja nga mos ai se nuk më hap se rroga si ai që më ta marrim në institucione për pasë, unë nuk isha i zotit që thamë ashtu gotë në samë pëndër vetë këllim gotë në familje. Pra dhe nuk e merja që thamë, se së më vinë të njëre për e punës. Nuk më vinë të gotë, po po ta mire me forë që kisha halë se mos më pëndër një gjest. Në nëjë djali tha që ne bëndasëm, i ftuam për ata... Jo, e pa, nuk më ka ftuar asë që, unë e ka marrë zesh nga tezja e gocës, më kupton, nga tezja e gocës nga Greqia. Me të gocës atë dhe si për, se me mua nuk komunikonte, po komunikonte me tezën, i thështë e tezën dhe vishë në dasë të fisë, unë kam dasë 27 gusht. Dhe vishë në dasë, ose ata jo nga ta së dhjas një loj oftimi, unë. I kam sen që gocës, si të bëjtë asë gocës e pa djenim të time, pa djenim mami, dhe ka rritur mami dhe babi gocës. Po kur thonë që nuk e dinim që ishte 14 vjeqe, 13 vjeqe, po e dinim 17. Po mirë, a i kam hapur pashaportën, dhe ali ditin që kam gjithur gocën. Se nuk më ka gjithë policie, kam gjithur vetë gocën, i kam thënë tjetë hadeksu. I ke pashë a kema, kam pashë raportën në qepë. I ke pashë a kema, gjalli u trem nga njesë. Unë i kam sen dhe që, shiko, që ti bej fëmijës tim, po ty do bej vetë gjithësi sot. Me ty i kam sen. Po që ti bej fëmijës tim, që më thotë fëmijë im, që se fëmija më thajtë, ose e prek me dorate, unë do vetë lijoj, më këpan. Asa ju ruajta. Prindet tyre erdhë nga Greqia dhe të 3-4 ditë në shtëpi dhe nuk më njoftonin mua dhe që gjalli ka marrë një vajzë. Nuk më asë më morë telefon asë gjepre një asë vinin të kun, ditë muaj, babaj. Pa, më marrë një telefon mua si prind, që goca ime shkonde në gjendje agonie, shkonde në spital. Edhe këj prindër, këta dy prindër, nuk më mirë në asë një telefon. Se përshëndes, të përshëndes, edhe ju përshëndes, motër. Ky është komunikimi që unë pata me babain e 13 vjeçarit, si cili deklaroi që vajzën ja kanë rrëmbyer. Ai e quan rrëmbime, ka rrëmbyer dhe prindrit e djalit asnjëherë nuk më telefonuan, thotë vajzën e gjeta vetë. Po nuk është ky problemi, për mendimin tim. Unë thash edhe që parë, ku ishte familja, ku ishte shoqëria dhe ku ishte institucioni edukues. Babai e tregon aty, nuk e ka marr vajzën sepse sa herë vajza i ka thënë që nëse ti më merr, apo i bën diçka partneri, domethënë, do vetë flijohem. Dhe kjo më ka penguar, thot ai, dhe dua të kërkoj ndihmë institucioneve, thot. Në shoqërinë sot. Atë po bëri presion fëmia, tha këto fjalë atë qysh do të rigjet babai, jo, mbaroi. Jo, ndoshta ka institucione që mund të avokat është shumë e rëndësishme mënyra se si ai fëmijë është edukuar dhe informuar deri në atë moshë. Ne e dimë që nuk është më sot adoleshenca apo puberteti, nuk është më si ka qenë 50 vite përpara në Shqipëri. Ka ndryshuar shumë gjërat dhe prindërimi duhet detyrimisht të ndryshojë dhe të përshtatet me kushtet që shoqëria jonë jeton sot.
nëse ata prindër do kishin një komunikim, mendoj unë, shumë ndryshe me vajzën e tyre, do kishin qenë në dieni që ajo po shoqëroi apo po komunikonte me një djalë kaq të rritur që në kushtet e tjera në martesat që janë bërë më para është baba i saj në mosh. E qartë. Kështu që prandaj unë them që ku është roli i familjes. E kuptoj, por ai e thot avokati Elisa që unë nuk dita, domethënë që të rrisë vajzën. Kërkoj ndihmë institucioneve, thot. Duhet të kishte shkuar te institucionet që në moment po kishte kjo ndodhur në shtëpi. Çfarë do të bërt tani me të miturën? Kjo është ulurice, jon. Kjo është ulurice. Që babai nuk di që i kërka vajza, edhe që shkolla nuk di kërka që i kërka nxënësi në shkolla, edhe ku është. Nuk vete shkolla, nuk vajti atje. Për 10 muaj, bëhet fjalë për 10 muaj. Po nuk vajti në shkolla atje, po dale ndërpreu procesin e edukimit, kjo vajza juaj ku është? Dhe më njëherë, po ti thosh babaj që nuk është këtu, do vinë te shkolla, do ti thosh policisë që e zhdukur një fëmijë, edhe do vish në alarm i gjithë vendi, edhe gjithë shteti pra, do ta gjetë. Atë që se bëri babai mund ta vënë te shkolla, babai dhe mund mos ta di Odeta se varet edhe nga niveli i prindit. Po, kurse niveli i këtij prindi ne shikojmë se si flet, në mënyrë se si flet ai. Ai po ti bëj presion vajzat i thotë unë do vet flijojmë, ai ikën në shtëpi e nuk merret me këtë punë, nuk vete ai në polici. Që thot atje në polici se nuk e merr vesh vajza që ai vajti në polici. Edhe policia do vinte, do ta arrestonte atë me kohë para 10 muajve, domethënë në momentin sa ndodhi. Marsin e vitit kaluar. Do arrestonte atë, do ta merrte vajzën, vajzën do ta merrte, do ta largonte që andej në vend banimi ku është, do ta merrte një institucion ose këto organizata. Po. Që ne kemi plot, domethënë të tilla, do ta merrte nën kujdesin e vet dhe do ta çoni në shkollë diku në Tiranë ose në një qytet tjetër, po jashtë atje dhe ajo do të ishte në një institucion që edhe do edukohesh, që të bësh njeri, por edhe do vazhdonte procesin e edukimit. Dhe njëjta situatë do bëhet dhe tani, ajo duhet të marr më njëherë, domethënë do merret në mbrojtje, do merret në mbrojtje nga këto organizatat që edhe marrin donacione gjithandej nga gjithë bota dhe kanë edhe vende ku ti strehojnë e ku ti bëjnë dhe vajza duhet vazhdoj tashmë procesin edukimit, vazhdoj shkollën dhe të edukohet bëhet njëri. Kjo është një gabim që ajo e bëri, domethënë jetën e vet nuk e kish atë përgjegjësinë e plotë dhe edhe po s'mund ta quaj mas gabimin e saj avokat, por sa kohë ne flasim që s'ka aftësinë për të marrë pasojat. Po se ajo tani por, do t'i kuptoj gjërat më mirë se tani mosha bën vetë dhe po rritet ajo, edhe do i bëhet një mësim i madh në jetë, shkurtë zurin, domethënë pa mbushur përgjegjësinë juridike dhe për të vepruar, çka do të thotë? Pa mbushur 14, është qartë. Një gabim që shuhet shpejt për të. Kurse prat kriminalin nuk shuhet shpejt sepse ai do bëj burgun, ashtu siç duhet të mësojnë gjithë tjerët që para se të vesh të njihesh me dikë, punën e parë që do bësh do i kërkosh një kartën e identitetit, që çfarë moshe ka. Dhe pastaj vazhdo me të tjera. Avokati the nëse nuk e bëri babai i vajzës duhet ta bënte shkolla këtë gjë. Detyrimisht. Ditën e sotme ka reaguar drejtoresha e shkollës ku studionte 13 vjeçaria e ndjekim. Nxënësja me iniciale RK në klasë të 7 është larguar në pushimin e gjatë me datë 15 mars 2023. Asnjë shqetësim nuk kishte shfaqur më parë dhe as nuk kishte referuar tek mësuesja kujdestare. Nuk ishte në dieni mësuesja kujdestare dhe as psikologja për lidhjen me 35 vjeçarin. U njoftuam me telefon nga mësuesja kujdestare ditën e largimit. Mësuesja kujdestare dhe drejtoresha bën takim me familjen e vajzës. U njoftua policia dhe zyra arsimore vendore. Deri ditën e largimit nuk ishte pasur sinjalizim për braktisje të shkollës. Ka pasur frekuentim të rregullt në shkollë. Sipas ligjeve dhe udhëzimeve, vajza është e detyruar të kthehet dhe të ndjek arsimin 9 vjeçar për shkak të moshës. Po, një koment. Në rast është njoftuar, domethënë policia nga mësuesja kujdestare dhe drejtoria. Çfarë ka deklaruar? Drejtoresha e shkollës, po. Atëherë policia e shtetit ka përgjegjësi shumë të rëndë për këtë ngjarje, edhe minimumi domethënë ai që e ka marrë këtë kallëzim, këtë denoncim nga shkolla dhe nuk e shvën më njëherë në lëvizje, edhe nuk i ka marrë të gjitha llojet e masave që vajza të rikthehesh tek prindrit e vet, edhe të rikthehesh në shkollë, atë minimumi domethënë është që duhet të pushuar nga puna, por është edhe shpërdorim detyre dhe ai duhet dënohet penalisht, ai polic që ka marrë kallëzimin edhe s'ka vepruar në rastin kundër. Në raste të tilla Odeta më duket e pamundur që mos të ketë reaguar policia, sepse kemi hasur mjaftueshëm
rastet të tjera që të zhduken vajza apo djem, të largohen nga shkolla, e qartë. Po. Dhe është vënë në lëvizje edhe janë marrë masat dhe në këtë rast nuk e di, ndoshta unë jam gabim, por nuk dua ta besoj fare që ka shkuar pra, deri në polici dhe nuk është reaguar. Nuk e besoni deklaratën që ka dhënë drejtoresha ditën e sotme. Po mbajt përgjegjësi për deklaratën që ka dhënë. Rasti ja thotë kam bërë denoncimin, ne flasim gjithmonë mbi bazën e deklaratës që ka dhënë drejtoresha. Ne deklaratën e quajmë se nuk jemi njerëz pa besë, ne jemi njerëz që besojmë. Edhe ajo thotë që jo, ka dhënë. Jo, këtë gjë ua garantoj unë, sepse gazetari jon Kristal Shtano. Derisa ka drejtuar shkollës. Ka takuar drejtoresh i cila i ka thonë më nis një shkres zyrtare të kthej një përgjigje, i ka bërë gjitha procedurat gazetari dhe ka marrë përgjigjen nga drejtoresha e shkollës. Pra kjo është deklarata e drejtoreshës së shkollës. Denoncimin e ka bërë dhe kjo është e vërtetuar që ka bërë denoncimi, po gjithsesi edhe kur bën denoncimin, mbasi bën denoncimin, edhe shikon që vajza nuk po të vjen në shkollë dhe vetë e prindit prap. Edhe merr informacion se shkolla prap flas. E qartë. Vetë tek prindrit, edhe prindrit thon, ende s'kemi asnjë lloj njoftimi, asnjë gjë nuk dim për vajzën e tjera me radh, përsëri drejtoria e shkollës vetë në polici dhe thot, kemi bërë një kallëzim, s'po marrim një përgjigje, jemi të shqetësuar se kemi fëmijën tonë në shkollë, na ikun nga shkolla e tjera. Këto janë institucionet e shtetit, kështu veprojnë institucionet e shtetit dhe kanë përgjegjësi të plot. Për atë fëmijë që të vete në shkollë, tyja, sikurse ka përgjegjësi pastaja edhe vet policia që duhet bëj detyrën, edhe prindrit. Por pasi u bë mediatike ka patur shumë reagime. Dhe fakti, që për 10 muaj mbahet një qëndrim i tillë, do të thotë institucione të mbaruara, policie mbaruar, shkollë për faqen e zeze, për turpin e saj, familjet po e qartë. Mirë, avokat. Mirë ne për familjen që kemi edhe ju falenderoj që ju pata me zitën e sotme në studion e emisionit Pajgjurm. Kemi ardhur në fund të dashumiqe edhe për këtë të premte, për të ritakuar sërish të bashkë këtë hënën tjetër live ora 16 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.